Përshëndetje zonë edhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Info Magazine së Tunglan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Opozita e zyrtarizon kërkesën për seancë të jashtëzakonshme në Kuvendin e Kosovës, LDK vetëvendosje dhe PSD do të kërkojnë që nëpërmjet një rezolute të ruhet Kosova në kufit aktual. Kryeministri Ramush Haradinaj i ka dhuruar hartë në artë Kosovës ambasadorit amerikan Greg Dellowi, mirënjohja ju dha si simbol i vlerësimit punës tij dhe për mbështetjen e agjendës shtetërore. Policia e Kosovës ka zhvilluar një aksion të gjerë duke arrestuar 17 persona dyshuar për vepër penale të marrjes me prostitucion. Operacioni zhvilluar në 3 rajone të vendit. Ndërkohë sot në Info Magazin, zonja dhe zotrin, pjesën e debatit vazhdojmë diskutojmë për fazën përfundimtare të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për epilogun e dialogut që po zhvillohet për një kohë të gjatë, për një periudhë 7-vjeçare. Sot do të jemi bashkë me zotin Avni Bytyçi, këshilltar i kryekuvendarit Kadri Veseli dhe zotrin Adrian Çollaku, kryeredaktor në gazetën Blitz. Edicionin e sotëm e nisi me lajmin se opozita e bashkuar ka dorëzuar në kryesi në nënshkrimet për thirrje të seancës jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës. Kërkesa është dorëzuar nga grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, grupet parlamentar LDK-së vetëvendosjes dhe Partia Social-Demokrate kanë kërkuar që seanca të zhvillohet në datë 4 shtator me fillim në orën 10. Ndërkohë në transmetimin e drejt për drejt, por edhe gjatë edicionit sotëm të Info Magazines do të flasim në detaje për iniciativën e tillë të deputetëve të kuvendit të Kosovës, për një kërkesë të nënshkruar nga gjithë deputetët e subjekte politike opozitare. Në anë tjetër, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka kritikuar opozitën dhe një pjesë qoshrisë civile që sipas tij e konsiderojnë si qëllim keq mbështetjen e Kosovës nga aleatët e saj si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Franca dhe Italia. E ka quajtur të rrezikshme atë që ai e konsideron propagandë pa skrupull nga ana e opozitës, kërçi aleatëve ndërkombëtar. Reagimi i tij vjen pasi subjektet opozitare thirrën seancë të jashtëzakonshme në kundërshtim të bisedimeve për korrigjim të kufive në Kosovë. Nuk ka fatkeqësi më të madhe për shtetin dhe qytetarët e Kosovës, kur disa parti opozitare apo individë vendosin të pikpyetje për krahjen e SBA-s dhe aleatëve tan kryesor. Kjo situatë është për keqardhje, ka shkruar Thaçi mes tjerash në Facebook. Sovraniteti shtetëror dhe integriteti territorial i Republikës së Kosovës është i garantuar nga kushtetuta dhe jo nga deklaratat emocionale të atyre që nuk e kanë as idenë se si është fituar liria dhe pavarësia jon, ka përfunduar kështu postimi i presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Nga anë tjetër, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, i cili një ditë më parë u shfaq gjë shumë i ashpër për idenë e lëvizjes së kufive, të cilën po e promovon presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, sot priti ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në largim Greg Dellowi. Ai ka dhuruar hartën e artë të Kosovës. Mirënjohja ju dha si simbol i vlerësimit punës së tij dhe për mbështetjen e agjendës shtetërore. Detajet i ndjekim nga kronika. Takimet nuk i patën të ralla, por kujtë mërkurës ndërmjet kryeministrit Ramush Haradinaj dhe ambasadorit të SBA-s në Kosovë Greg Dellowi ka një karakter tjetër. Ky i fundit po e përfundon mandatin e tij në Prishtinë, prandaj edhe u ftua nga i pari i qeverisë në zyrën e tij për të falënderuar për kontributin e dhënë për shtetin e Kosovës. Bileni Koçiri për mysafirin pati edhe dhuratë, por para medjave këtu asnjëri nuk u deklarua. Një gjë të tillë kryeministri Ramush Haradinaj e bëri më vonë gjatë ditës, ku edhe tha se amerikanët e kanë bërë të qartë qëndrimin e tyre për procesin e dialogut final mes Kosovës e Serbisë. Amerika ka një qëndrim të cilin ka komunikuar me kohë në pikpamjet e veta për procesin. Amerika e mirëpret një marrëveshje Kosovë-Serbi obligative ligjore që do të siguronte njohjen e Kosovës. Haradinaj në këtë paraqitje ka folur edhe për iniciativën për seancë të jashtëzakonshme nga opozita, ku do të debatohet për temat e korrigjimit të territoreve. Ai tha se kuvendi po vonohet në këto tema. Unë vjen keq se vërtet kuvendi po ecë pas proceseve.
Unë ka shumë kohë që ja këmë dhonë këtë mushi kuvenit. Pikrish të që përdojnë me bëhë tash me rezolut, pra ka mujtë tanë që këmë shku në kuvend, këmë kërku i, këmë lutë, merë në përgjëshin. Si do qoftë, Haradinaj thotë se në kuvend duhet të dakordohen që dialogu të vazhdoj për arritjen e një marrëveshje finale mes Prishtinës e Beogradit, por si pas ti, nga kjo marrëveshje duhet të përjashtohet një gjë. Se kjo marrëveshje nuk u gjanë me përfshi pra Prishtinë e Shëvajtjetit, të integritetit territorial apo lëvizjen e kufive të Kosovës. Besoj që në to dy tema fajtojmë gjithë në Kosovë. Pos kësaj, i pari qeveris ka folë edhe për protestat për shkarkimin e krye prokurorit Aleksandër Lumezi. Ai nuk e ka komentuar atë, por ka thënë se protesta është drejtë qytetare. Faza e dytë e protestës së shoqërisë civile dhe qytetarëve, cilët ishin anë bashkangjitur, do të vazhdojë sot me fillim në orën 18, kur do të marshohet përsëri para zyrës së krye prokurorit, por gjithashtu edhe tek ndërtesa e qeverisë së Kosovës. Shpresoj të jemi drejt për drejt në momentin e nisjes së kësaj proteste në transmetimin e sotëm të infomagazinë Zonja dhe Zotri. Nga ana tjetër, kur flasim për idenë e lëvizjes së kufive, është prezidenti i Shqipërisë Ilir Meta që ka reaguar për herë të parë për debatin mbi korrigjimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Në një intervistë për Albanian Daily News, Meta tha se dialogu Serbi-Kosovë është ndërtuar jo për të ndryshuar realitetin dhe çdo tentativë për të ndryshuar kufit cenon stabilitetin në rajon dhe vënë rrezik edhe frymën dhe parimet e BE-së, për të cilat është investuar nga themelimi i saj deri sot. Meta tha se nuk duhet të cenohet sovraniteti i Kosovës, që tashmë është i njohur ndërkombëtarisht, ndërsa mbështeti qëndrimin e qeverisë shqiptare, e cila sipas tij përkrah përpjekjet e qeverisë së Kosovës për ruajtjen e stabilitetit, integritetit territorial, karakterit multietnik të shtetit të Kosovës dhe garancive të rëndësishme ndërkombëtare. E komandanti bazës ushtarake amerikane në Kosovë, Bond Steel, Nik Dëqiq, ka pranuar se nuk ka shumë për të thënë mes dhe për bisedimet ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit në Bruxelles, sepse sipas tij ato janë çështje politike. I pyetur rreth progresit të bisedimeve Kosovë-Serbi me ndërmjetësimin e BE-s, ai tha se vetëm mënyrë për të zgjidhur problemet është që liderët ulën dhe flasin rreth tyre. Kur është në pyetje Kfori, nga njerë ne jemi të shqetësuar, sepse tensionet rriten dhe kur njerëzit dëgjojnë në lajme disa gjëra që nuk janë në përputhje me situatën në teren, ka thënë komandanti i Bond Steel, si pas dimisioni Kforit mbetet i njëjti dhe nuk ndryshon. E duke komentuar transformimin e forcës sigurisë së Kosovës në ushtri, komandanti i Bond Steel i deklaroi se Amerika konsideron se për një gjë të tillë duhet të ndryshoj kushtetuta e Kosovës. E Komiteti për Liri Civile, Drejtësi dhe Çështjet Brendshme i Parlamentit Evropian pritet që nesër të vendos përfutje në agjendë të çështjes së procesit të liberalizimit të vizave për Kosovën. Sipas raportimeve, komiteti sot pritet vetëm të ketë një diskutim me të pranishmit të parlamentit, ndërsa nesër duke filluar nga ora 10, pas diskutimeve të anëtarëve pritet edhe të votohet për të dhënë dritën jeshile agjendës së Kosovës për integrim. Në agjendën e nesërme për Kosovën pritet të mbahet fjalimi raportues i Tanja Fajo, bazuar në opinionet e Ulrike Lunaçek. Më pas pritet të mbahet edhe procesi i votimit, gjë kjo e cila jep vendim final për të futur në negocim të Parlamentin Evropian çështje liberalizimit të vizave për shtetin e Kosovës. Ndërkohë në Bruxelles po qëndron ministra për integrime evropiane Dhurata Hoxha, e cila ka zhvilluar takime me eurodeputetin Fajo dhe antar të komitetit dhe pret vendim pozitiv për heqjen e vizave për kosovarët. I kthehemi edhe njëherë kryeministit të vendit Ramush Haradinaj, i cili sot mblodhi task force-un për pastrimin e Kosovës, ku aty ka shpalosur detajet hollësishme. Le ta ndjekim deklaratën e shefit ekzekutivit. Nuk kemi nda në peshmet e nisim, pra është një aksion masiv i madh, do të përfshin qindra mijë njerëz. Pra në pasim, po është një mobilizim i madhë, kërkon shumë mobilizim. Do të vazhdojnë për 3 muaj, pra besoj që me 15 vetor, nëse vjen bora e parë, do të bjen një Kosovë pa vërlok. Ju faleminderit.
Vjen më tutje me informacione tjera me rastin e shënimit të ditës ndërkombëtare të pagjeturve Komisionit Qeveritar për personat të zhdukur në bashkëpunim me shoqatat e familjarëve të të zhdukurve të Kosovës dhe organizata tjera vendore ndërkombëtare të angazhuara në procesin e ndriçimit të fatit të tyre do të organizojnë marshin për kujtimor. Ky marsh do të fillojë në orën 16:30 nga sheshi Zahir Bajaziti për të vazhduar me ecjen gjatë tër bulevardit Nën Tereza dhe për të arritur në orën 16:48 tek përmendorja dedikuar personave të zhdukur përballë ndërtesës së kuvendit të Republikës së Kosovës. Ai do të përfundojë me ceremoninë e vendosjes së luleve më në orën 16:48 pranë kësaj përmendore në nderim dhe përkujtim edhe të 1648 personave që ende janë të zhdukur. E Komisioni Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit personave të dënuar gjatë luftës së fundit në Kosovë nga muaji i shkurt i këtij viti ka pranuar 676 aplikacione nga persona që pretendojnë se janë viktime dhunës seksuale. Prej tyre komisioni ka shqyrtuar dhe trajtuar 265 lënd. Nga ky numër 136 persona u njihet statusi viktimës së dhunës seksuale, kurse janë refuzuar 107 raste. Aktualisht bëhet e ditur se 22 lënd janë duke u shqyrtuar. Kështu ka thënë për Radion Evropa e Lirë, Minire Begaj, kryetare e këtij komisioni. Është thënë se prej numrit total të aplikimeve 15 janë meshkuj, por vetëm 6 prej tyre tashmë kanë fituar statusin e viktimës së dhunës seksuale. Në bazë të ligjit atyre që u njihet statusi i viktimës së dhunës seksuale gjatë luftës, përfitojnë beneficione personale apo pagesë prej 230 eurosh në muaj. Sa i përket rasteve të refuzuara, Begaj thotë se si komision nuk kanë të drejtë të mohojnë të drejtën, por që kërkojnë fakte shtesë dhe mund të rishqyrtohen. Policia Kosovës ka zhvilluar një aksion të gjerë që përfshin tre rajone të ndryshme. Në aksionin e djeshëm, 17 persona kanë përfunduar në pranga si të dyshuar për kryen e veprës penale të marrjes me prostitucion, siç ka njoftuar kështu policia e Kosovës. Njësia për hetimin e trafikimit me qenie njerëzore në Prishtinë pas një hetimi paraprak ka arrestuar 14 persona të dyshuar. Dy burra dhe një grua kanë përfunduar në polici si të dyshuar për përfshirje në veprat penale, mundësim ose detyrim në prostitucion dhe ofrimi lokaleve për prostitucion, kurse 19 të dyshuar tjerë për marrje me prostitucion. Kurse në Feriza janë arrestuar një burr për veprën penale të mundësimit të prostitucionit e po ashtu njësia e hetimit të trafikimit me qenie njerëzore ka kapur edhe dy burra të tjerë për të njëjtën vepër. Të 17 të arrestuarit pas intervistimit janë liruar për në procedurë të rregullt. Tashmë është bërë traditë kur flasim për organizimet kulturore në Rahovec dhe Hardhfesti do të nisë veprimtarinë nga fillimi i shtatorit kësaj radhe. Do të jetë mysafir grupi i njohur i muzikës rock i viteve 80 Europe. Le të ndjekim detajet nga konferenca për media e organizatorëve të këtij festivali. Pritshmëritë e organizatorëve të edicionit të 17 të festivalit Hardhfest në Rahovec janë të mëdha. Bile, si pas tyre, Hardhfestis të vjetëm, i cili më të ka, me pamje ka vneshta, nuk gjason me organizimet e mëhershme. E për dallimet, foli Dea Luma, përfaqësuese për marrëdhëniet me publikun, e cila tha se për këtë vit presin mbi 50.000 vizitorë. Hardhfest është komplet i veçantë, është një prej koncerteve më të veçanta rajon që e kemi, se ka produktin e saj, ka originalitetin e saj, na e kemi rrushën, venën, vneshtat, pa të cilën as ky festival nuk ishte mundur të organizojë. Pos këtyre, e veçan tjetër e këti festivali do të jetë edhe pjesa e muzikës, ku pritet të performojnë grupe e muzikant të njohur shqiptar e të huaj. Këtëre kemi një grupë cilin e kemi quaj të Rahoveci All Star, ku do të marim pjesë në këtë grupë muzicient të ndryshëm cilët lujnë në grupet të ndryshme muzikore cilët janë të Rahovecit, por që do të performojnë për një natë së bashku. Për këto aktivitete, Hardhfest ka edhe mbështetjen e komunës Rahovecit. Është formu një këshill organizativ, pjesë e cilët jam e dhënë, dhe më thënë këshill organizativ i Hardhfestit, edhe po mundohemi që me dhënë edhe na kontributin tonë maksimalisht, dhe më thënë kërë me përkrahë festivalin aqë sa kemi mundësi. Edicioni 17 i Hardhfest mbahet në Konakun e Rahovecit me 7, 8 dhe 9 shtator.
Rrëputemi për pjesën e debatit, zonja dhe zotëria, dhe sot diskutojmë, e vendosim në plan parë dialogën ndërmjet Kosovës dhe Serbisë pas kërkesës së subjekte politike opozitare që një gjetë tilë të diskutohet në kuvendin e Kosovës. Pas pak do t'jem bashkë me këshilltarin e kryekuvendarit Kadri Veseli, zotin Avni Bytyqi dhe kryeredaktorin e gazetës Blitz, zotin Adrian Çolaku, për diskutuar për epilogun e marrëveshjes përfundimtare për që ishtu ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Ne po transmitojmë në secilin platformë në Facebook, klankosova.tv, faqen zyrtare të Klan Kosovës, ndaj komente dhe pyetje tuaja janë të mirë se ardhura. Kthehemi pas pak, pas spotit publicitar. Në këtë ndrej për drejt në studion e Infomagazinës, zonë e zotëri, pasaj shkëputjet vogël publicitare, gjithsesi kjo studio do të trajtoj çështjet më aktuale, më të nxehtë të ditëve të fundit, këtë do e bëjmë për ditë rresht. Natyrisht, derisa gjakrat politike vlojnë gjithandej në institucione dhe jo vetëm, tek taborët e partive politike, por edhe tek ata që e bëjnë opinionin në Kosovë. Natyrisht tek mediat dhe gjithçka tjetër. Sot studion e Infomagazinës jam me zotin Avni Bytyqi, që është këshilltari i kryekuvendarit të Kosovës, zotit Kadri Veseli. Zotit Bytyqi, mirëseerdhe në studion e Infomagazinës. Në studio jam ndaruar ta kem edhe zotin Adrian Çolaku, kryedaktor i gazetës Blitz. Zoti Çolaku, mirëseerdhe në studion e Infomagazinës. Faleminderit, mirësevgjet. Nis me zotin Bytyqi, me që ka një gjë konkrete. Gjëja konkrete është subjekt politike opozitare. Veçmë kanë iniciuar kërkesën për të thirrur një seancë të jashtëzakonshme me datë 4 shtator me një pikë trendit të ditës për të ruajtur, pak a shumë po e quaj kështu, me një frazë më të shkurtuar për të ruajtur Kosovën në kufit aktual që është që njëhet tani më nga më shumë se 115 shtete, nëse nuk gaboj, kur i masim atë një me një. Si e konsideroni këtë iniciativë të opozitës? Sa i përket kërkesës së opozitës, është e drejtë legjitime, ata janë deputet të zgjedhur me votë drejt për drejtë të qytetarëve. Është njëra prej instrumenteve dhe mekanizmave që përdorin partitë politike zakonisht në kuvend. Mirë po, për fat keq, për një çështje kaq serioze, unë mendoj se çasja e opozitës tregon se ata po ndërtojnë një diskurs jo të drejtë, mashtrues sa i përket kësaj teme. Mashtrues. Për arsye se instrumentin që kanë zgjedh ata përmes kësaj kërkese tregon se sa jo serioze kanë opozita temën e diskutimit ose dialogut final ose fazës finale të dialogut, në raport për arsye se partitë opozitare kanë shmangur çfarë lloj komunikimi formal me partitë tjera kur janë organizuar tërezat përmes partive politike. Ka qenë Partia Demokratike në këtë rast Kadri Veseli që e ka ofruar një platformë bazë, që në dha akë edhe nisme e kanë propozuar se në parim janë ato që i throjnë të gjithë. Mirë po, opozita e ka zgjedhur një rrugë tjetër, ata po mundohen që përmes këtij diskursi publik prap të shëndojnë betejë më shumë në një betejë populiste se sa në argumente. Për arsye se momenti në për cilën është duke kaluar vendi është një moment kogjo i ndishëm, po edhe i veçantë. Për një arsye shumë thjesht. Po, pa nuk është vetëm ndjeshmëria dhe veçantia e këtij momenti kur po flitet për ndryshim të mundshëm të kufive të Kosovës për shkëputje, për ndalje, për shkëmbim territorish, për çdo çfarë po diskutohet, jo vetëm në suazën vendore, por në atë ndërkombëtare ajo çfarë duhet të detyroj partitë politike që mbledhen kuvend dhe të kërkojnë diçka nga institucionet e Kosovës, mos lejo prekjen e kufive. Jo, jo, se zakonisht këto tema do duhet të shtoheshin nëpër institucionet e vendit, mirëpo për shkak të polarizimit ekstrem të them përmes partive, tashni kemi dy tabore ekstreme. Mirë po, në këtë fasë, unë mendoj që në vend se të diskutohet për çështje shumë banale se kush do të udhëheq dialogun, të gjithë partitë politike së pari do të ulen dhe të diskutojnë se si duhet ta shfrytëzojnë këtë moment historik. Një arsye shumë thjesht. Jo vetë cekët edhe marrëdhënat ndërkombëtare, Evropën, Shtetet Bashkuara të Amerikës, gjërat po ndryshojnë shpejt. Edhe për shkak se po ndryshojnë shpejt, ne duhet të shfrytëzojmë këtë mundësi ku Serbia është e gatshme me diskutu me Kosovën për një zgjidhje finale. Se ju e dini që para 2-3 muaj Serbia që ka pranu më ullë bile me diskutu, ka thonë qështë e Kosovës, qështë e mbranshme Serbisë, ajo është pjesë e jonja që është marrë me dhunë, shpallja e njanshme deklaratës varësisë të ka qenë ilegale, edhe pse gjykata ndërkombëtare decizë të të kundërtën. Mirë, po kjo është një momentum. Në vend se të ullën partitë politike, të diskutojnë se cilat do të ishin përpasit, ose a do duhen këtë fasë finale, nëse po, çka do jenë përpasit. Kryetari i kuvendit, zoti Veseli, e ka thonë shumë qartë, zdi se
se do ishin tri gjëra bazike për cilat ne do duhet të jemi në dialog. E para është marrëveshja e normalizimit mes Kosovës ose Albanisë, teknikisht ende jena në luftë. Për arsye se ne kemi shpall pavarësinë, ata se pranojnë, ata kanë aspirata me rikthy Kosovën në territorin e tyre. E dyta, që do ishte si rrjedhoi e normalizimit që është njohja e Kosovës nga Serbia. Pasi që të vjen njohja e Kosovës nga Serbia, neve do të na hapshin dyrt në ulësën e OKB-së në ndarësimin e Bashkimit Evropian. Dhe mos duhet për këto tre elemente shumë të rëndësishme, padyshim, që nuk besoj që i hedh poshtë dikush. Ti që don nga një pjesë e territorit Kosovës? Jo, unë mendoj se kjo është tash relative, unë nuk besoj që duhet. Mirë po, këto duhet të vendosin nga partitë politike, ato duhet ulen. Po. Edhe para se të shkojnë në dialog me Serbinë, të mirën shumë haptas vesh se cilat do të ishin objektivat, cilat do të ishin ato vijat të kuqe. Edhe pse unë mendoj se kushtetuta e Republikës Kosovës shumë qartë flet sa i përket territorit. Dhe Çollaku, do dua fillimisht një opinion tuaj rreth iniciativës opozitës për të thirrur një seancë jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës, për të kërkuar një element qartë nga institucionet që të mos preken kufit, si e vlerësoni fillimisht këtë nismë. Në fakt, opozita mendoj që s'kishte opsion tjetër, sepse këto flasim për një temë e cila u hap nga presidenti. Flasim dhe thot në takimin që kishte para disa ditësh në Austri, ku në fakt e përmendi çështjen e kufive. Mirë pa e quar një term dhe thot korrigjim, do shta dhe thot është mirë qaj të asharej, se qka saksisht ka parashiku me këtë term korrigjim. Ende se keni qartë, sepse çdo ditë po shkruan. Po s'besoj që e kanë qartë as këta që mbështesin, do thotë as kabineti kryekuvendarit ose kushdo tjetër, se çka saksisht në kuptoni me korrigjim të kufive. Sepse nëse thuhet shkëmbim, ai e di që i bie shkelje kushtetutës, si president nëse thotë që do të kemi shkëmbim sepse kushtetuta njeh këtë. Shkëmbim s'ka thënë, ka thënë korrigjim, edhe nuk ka përmendur idin, po. Kisha dashur të thotë që vetëm ta përfundoi po zoti Çollaku, po. Kanë kuptuar e para dhe e dyta opozita në këtë situatë, pra e ka paraqitur një strategji të saj që kësaj do thotë ta frenoj presidentin. Në fund fundit ai nuk ka një autorizim Kuvendi. Kuvendi, si institucion që e ka zgjedhë. A duhet ta ketë këtë autorizim? S'ka mundësi të thotë që të shkojë tutje, ose në këto negociata pa një pajtueshmëri. Pra, Avnija përmendet të thotë këtë çështën e konsensusit, mirë, por kjo është temë tjetër. Sepse e sheni që pavarësisht se presidenti pa konsensus nuk ka zgjedhë në këtë çështje. Po. Dakordohemi në këtë pjesë. Mirë, por ne e shohim një president i cili nuk ka një mbështetje nga partitë politike dhe e sheni që futet në këtë temë. Në anën tjetër e kemi vetëm një parti që është PDK-ja cila e mbështet në këtë aventurë, nëse mund ta quajmë. Vetëm këtë pjesë fillestare le ta përfundoj zoti Çollaku në mënyrë që ta bëjmë lidhjen e drejtë për drejtë me Prishtinën, regjia le të bëhet gati. Ju duket i qartë pozicioni i PDK-s në këtë situatë? Pozicioni do thotë, nuk e thot pas sukses se mbështesim në shkëmbimet ose në këtë idenë për ndryshim të territorit, mirë po, në deklaratën e zotit Veseli, i cili në fakt e mbështetit dhe thot idejnë e presidentit. Në anën tjetër shojmë sa të kryeministrit, i cili e thot që nuk do të mbështetit. Pra sheni që nuk e ka asë mbështetin e shumicës qeverisës sa të presidentit në këtë teme. Ka vetëm mbështetin e PDK-s. Paktën, flasim publikisht dhe sot se qka saksisht kanë duhet. Ruaj e përgjigjen, zoti Bytyq, që vetëm të bëjmë një lidhe të drejt për drejt. Pa tjetër se do kemi gjithë shumë kohë për debatuar, do e lëmë edhe debatin të zhvillohet. Me Vullnet Krasniqin, lidhem drejt për drejt, në ndërkohë që po flasim për korrigjimin e kufive dhe gjithë reperkusionet e mundshme vendore dhe ndërkombëtare, në qendrën e Prishtinës po zhvillohet një protest nga organizatat e shoqërisë civile dhe Vullnet Krasniqi po e përcjell nga afër gjithë këtë zhvillim. Kërkesa është shkarkimi i kryeprokurorit dhe vetting në sistemin e drejtësisë. Vullnet, çfarë po ndodh në qendrën e Prishtinës? Duket se në sfond shihen goxha shumë njerëz që kanë dalë protest. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e Glan Kosovës. Në fakt ushtrim po shihet që qytetarët, të cilët duan të bashkangjiten protestës dhe cila kërkon shkarkimin e kryeprokurorit të shtetit Aleksandër Lumnezi, si dhe vetëng në sistemin e drejtësisë, po e marrin pra nga një parullë për të bashkuar kështu protestës së thirrur nga shoqëria civile dhe qytetar. Dua të theksoj pra që kjo është protesta e dytë e këtij lloji, pra me të njëjtat
kërkesa, kujtojmë që një javë më parë, pikërisht nga sheshi Zahir Bajaziti, kishte filluar protesta duke marshuar kështu deri tek zyrat e prokurorit të shtetit dhe më pas edhe tek qeveria e Kosovës. Ky është një remix i cili po dëgjohet në fundin tim, e cila ka atë frazën pishpirek në këtë mënyrë, pra këta kanë bërë këtë lloj sarkazme për të përgjigjur deklarimeve të kryeministrit Ramush Haradina, i cili në këtë mënyrë ju kishte drejtuar apo i kishte dhënë epitetin Eles Blakajt, ish prokurorit special, i cili pas dhënjes së dorëheqjes pra nga kjo pozitë kishte deklaruar se kishte pasur presione sa i përket hetimit të listave të veteranëve, pra rreth manipulimit të listave të veteranëve, e gjithashtu se kishte pasur presione edhe në hetimin e rastit Pronto. Dua të them që pak a shumë skema pra cila do të aplikohet në këtë protestë, apo ajo marshuta është pak a shumë e njëjtë, pra këtu do të filloj protesta duke vazhduar drejt zyrës së prokurorit të shtetit e më pas edhe tek zyra e kryeministrit. Kujtojmë kushtrim që një javë më parë, pikërisht për protestën e organizuar për çarkimin e Aleksandr Lumnezit, vetë kërë prokurori i shtetit kishte thënë se nuk do të binte në farë mënyrë prej shantazheve, qoftë nga politika apo shoqëria civile, dhe është vetëm këshilli prokurorial ai i cili mund ta shkarkojë nga detyra që mban. Kushtrim? Vullnet, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Padyshim se pas pak Vullneti dhe operatori që është me të do na sillin pamje të drejtë për drejtë, natyrisht të marrim edhe mesazhet kryesore ose parullat kryesore të kësaj etape dytë të protestës kundër kryeprokurorit Lumezi dhe që kërkon një sistem të vettingut në transmetim të drejtë për drejtë. Po shohim protestën në organizime sipër që po i përngjan edhe një ahengu gjigant marrë parasysh edhe muzikës që është vendosur në plan të parë. I kthehemi dialogut, çështjes kryesore aktuale ditëve të fundit. Zoti Bytyçi, përpas kësaj intermecoje ku folëm për një çështje po ashtu të rëndësishme për sistemin e drejtësisë në vend që lë shumë për dëshiruar dorën zemër, ne deri kthehemi edhe një herë problemit të kufive dhe problemit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Zoti Çollaku tha se zoti Veseli është në mbështetje e sipër të zotit Thaçi në përpjekjet e tij si çndron situata për ta qartësuar për opinionin publik. Unë mendoj sa i përket çështjes së fazës së dialogut final, u kanë shumë të qartë zoti Veseli së bashku me zotin Haradina, zoti Limaj kanë ftuar me së bashku me presidentin në Bruksel. Ata janë të gatshëm me këtë proces dhe kanë mandat të plot. Ne po flasim për pajtonin për këtë dialogun që ka vënë mbështetje. Mirë, po ideja ne po flasim sa për një temë tre që edhe publikisht e tha presidenti që është në që ai po e quan korrigjim. Unë më vetëm një gjë më të thonë se unë e kumë përcidhë me vëmendja deklarot në fundit presidentit ku ta të s'ka ndarje, s'ka shkëmbim të retoreve, vetëm bashkanditit pështjeves me drejtës për Bojanovcit. Ta shkëto është të një kontradit vetë opozitët, vetë zotë i hutin se s'ka pa i ka pas një deklarot ka thonë po, ku fitë mos me ndëshu, po për bashkanditit me pështjeves me drejtës për Bojanovcin. Se më që presidenti e mendon se soi që të mos japim asgjë. Jo, ta bashkojmë këtë pjesë edhe në një se di, unë nuk e interpretoj interpretimin për interpretim çka mendon presidenti. Jo, ta është bëna shumë e qartë. Jo, këshillojnë, kryetarit kuvendit. Kryetarit kuvendit, i cilin pështetit. Unë e përfaqësa jo, unë jo, kryetarit kuvendit, e mpështet. Presidenti? Jo, e mpështet procesin, fazën finale. Pa, është në kryet procesin. Jo, se është në kryet për arsye se ka mandat kushtetus. Të na është ndonë shumë qartë pështetit. Zotit Thaçi është presidenti i Republikës Kosovës i zgjedhur me votat edhe të LDK-s kur ka qenë në pushtet. Po, jo çdo herë kryetari i kuvendit e ka mbështetur presidentin. Jo, për arsye se kryetari i partisë ka dhënë qendrime të veta politike, mirë, por sa i përket kjo çështje është shumë e rëndësishme, vetëm ta vaj në sqarim. Patjetër. Ngriti disa çështje zoti Çollaku. Sa i përket reagimit të opozitës, me një rezolut, ata nuk mund të mendojnë asgjë. Nëse dojnë ata me formsuar qartë qendrimin e Republikës Kosovës, ata do të ulë me parti tjera me ndërtu një platformë bashkë. Shka qenë dhe kërkes e kërëtarët të të veseli. Kjo është ka nga përshumë i sotë si kërkes, kjo është një falloj mashtrimi në publik. A i denim se, për asyë se rezoluta në kuvenin e Kosovës nuk ka efekt juridik. Edhe përshë për kam dëshirë me ledzue kërkesën masë e në bërë. E në shkuar nga zotë Rioti. Atë thotë, pas debatit kuvenit të Kosovës do t'i propozohet miratim një rezolut që shpejt qëndrimin se teritori i Republikës e Kosovës është një dhe i pandashëm dhe as prezidenti i Kosovës. E as gusht tjetër nuk ka mandat të negocioj për teritorin e Republikës e Kosovës.
kjo është çështje e kushtetutës. Kjo është e rregulluar. Është një nëni parë që definon shtetin e Kosovës. Po, po, edhe po, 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 për një rezolut që nuk ka efekt juridik. Kjo është luj, kjo është populizëm. Unë kuptoj se ata do të më nxjerrta, do të më bëni një farë veprime, se ata po refuzojnë më ulin tavolinë. Partitë opozitare nuk po doin më zgjidht çështjen me Serbinë. Po. Ata po bëjnë populizëm për votë. Është populizëm kë? Vetëm ta shërojë, ajo është tira tretë, që është metodë botëna. Ne kemi po LDK-n vitin 2014, tu i besu sondazheve që i ka 3-4% për para, e ka refuzu me votu ushtrinë e Kosovës. Mas 4 vite në halos e këna ushtri. Edhe është problem tash me bërë. Për arsye se sërbë të asaj kohë, mua nuk i kena deputet në kuvendin e Kosovës, deputet aktual janë të kontrolu... Mos po s'ta hedhim topim tani tek çështjet tjera. Po shumë me rëndësi, a është populizëm ky, apo është domosdoshmëri, zoti Çovaku? Lutem, lutem, se do e kesh, le ta hapim debatin, të mbesim temë, lutem. Mendoj që është madje e vonuar në ndalen e presidentit, do thotë në këto tema. Presidenti do thotë na flet për shkëmbime territorësh, mirë po ka zgjedhë këtë një term korrigjim, që e zbut pa këtë çështje. Madje asaj nuk është shumë i qartë. Pra po më sot do të vënë një medium kishte nxjerr këtë deklaratë, do thotë një thotë nuk ka ndarje, një ka. Kishin do thotë që nuk është konsistent në qëndrimet e tij. Dhe kjo është shumë shqetësuese. Pra kemi një president i cili në një formë tjetër është edhe fikasat, kuptimin që nuk është i gatshëm atë deti tash ti lloj. Sepse ne sa të flasim, do thotë pak a shumë mbi ato deklarata që një herë i thot, pastaj të njesëm, thot është lajmë i rem, të pas njesëm prapë këthejet, do të bashkojmë luginin. Pra, fillimisht, presidenti shtetit duhet të sqaroj se çka në fakt është duke bisedu me Serbin, sepse këto shijet që ka, do thot, edhe ide konkrete, do thot, ose një plan konkret. Keni dilema, ju zotit Çollaku, sepse ju jenë, se cilën ditë në raportim dhe monitorim të situatë, keni dilema se as partnerët e koalicionit nuk janë shumë njoftuar me situatën e brendshme? Po i tashme, se... Kryeministri ka dalë kunder, dje edhe sot doli kunder. Nëse kryeministri nuk ka informacion, ose të pak në thot publikisht, mendoj që nuk ka, nëse nuk është të sinqirë në të deklaratë, dhe thot, fund fundit, ai do të ambanë përgjithsin për këtë qështje. Pa e thot që nëse kjo është tema, ndryshimi kufeve, tha nesë do të ambështesin. Në anën tjetër e kemë dhe partin tjetër qeverise, Nismën, e cila ka të njëjtën qëndrim që nuk do të ambështesin në çështje nëse do thotë në këtë temë. Pra mendoj që opozita është e vonuar, sepse kolegu do thotë po mendon që në fakt kam jam këtu si profesor si opozitas, mi po kundërta. Mendoj që opozita është vonuar, do thotë në parandalimin e presidentit që pa një autorizim, pa një leje, me partitë janë ndërkohë në opozitë, është çështje. Po jo ti po thu po vonuar, ti po është vonuar, do thotë. Po ai keni bën ajër pyetjen pse LDK-ja? Vetëndosja edhe PSD-ja nuk ulën me ndërtu një platformë së bashku. Shumë e qartë. Atë platformë, vetëm pak. Ta i kanë kushtet e tyre. Jo, po çështje juaj se si, jo kushtet, jo, si pushtet, do thotë të arrini konsensus me ta. Për interesin e Kosovës nuk ka kusht. Po ata thonë për interesin e Kosovës. Jo, jo, ata. Ngjashëm siç thoni ju, do të thonë për interesin e tyre. Më falni, është fakt. Mendoj që opozita është shumë e vonuar. Interesi i Kosovës. Po, interes. Le ta bëjmë po lutem. Mendoj që opozita çdo ditë që lejon do thotë presidentin të shkojë dhe ta prezantoj këtë tezë, dhe të zgjidhet çështja përfundimtare pa një plan konkret, mendoj që pasuaj do të jenë shumë. Të Çollaku, ju po flesni për një plan, opozita po refuzon mua me bë planin. Po plani presidenti pia u kalzet. Jo, jo, nuk është e vërtetë. Më falni çpak. Presidenti aktualisht me një fort. Po tash më se mbroj presidenti, jo, më zgjidhni pozicion presidenti. Jo, jo, unë po mundon me parvija institucionale këtë mund të seriozisht punë tim shumë serioz. A ka presidenti autorizim pa nuk ka çka këto negociata? Dëgjoni, negociata presidenti ka nevojë me pas autorizim. E kuptoni jo çish funksionon Republika jo parlamentare. E kuptoj këtë pjesën që është bartës e politikës jashtë. Jo bartës, mirë po këtë flasim. Ullheq. Flasim dhe thotë për një proces. Ullheq politikën e jashtë. Bartës dhe ullheq janë njëjtë, po s'ka problem për atë vonë. As presni, problemi më i madh, që ne ose presidenti me dosht me bonë komunit, për arsye se është një proces i tërë, ki komisione për politikë jashtme, ki kuvendi, ka mekanizmat, do të më ratifiku 2/3 e votave. Na do më bë pak realista. Unë e kuptoj këtë qëndrime në politikë për votë. Unë e kuptoj që ashtë në klasë që është targeti kryesor, si do mos brenda LDK-së që ta shenë të bëgarë, kush më bëgarë të heci tyne. Po a banë më këtëna pak në realitet, dhe me këshu që është gjitha ma e mëdo, ma e mira në këtë rast. Është më ullë partit opozitare, bashkë me partit qeveritare, edhe me bëgarë një platformë. Edhe e këni pytë në erë opozitën, pëse në punë, argumenta një cilëve tyne,
sepse ashim tha që nuk duhet me qenë bartësi, udhëheci dialogut. Po nuk mundet se shtetuta e ka caktuar dhe në kumë analizu... Përse ati fete e ajoga? Po, ndëgjo, se nuk ka qenë dialogu, natyra dialogu ka qenë ndryshe. Qfarë? O, ka qenë natyrës teknike. Nuk ka qenë me përfacime jashtë. Jo, nuk mos qeshtë. Mm-hmm. A e se zotri tha që nuk ka hinë dialog pa morë mandatin për kuvendet. Për që është teknike që në diskutuar. E kuptojmë që... Përcijet punë në kuvendet. Po, dhe ne kemi përcijet, dhe ne s'kemi ardhë dhe... Në që loku, jo po ingatrojnë disa gjonë. Jo, nuk pingatrojnë. Natyra e dialogu, ishpak, natyra e dialogu që ka udhejtë në 2013-ën. Në opozitët për një qështet që a do pajtona që është dashtë këtë një kompromis, a do shumë e... Zotë Qoloko, një pasat një flasim për një gjendje tjetër, ku presidenti shtetit ka dojë, a do të me ide konkrete që... Vetëm të lejojmë, zotin Bity, që po. A e dini pse, përshem në rastin e Shqipërisë edhe Greqisë, gjykata kushtetuese e ka këthy marrëveshjen për çështën detore që kanë pasur. Për arsye se e kanë tejkalu përgjegjësitë ekzekutive që ka pasur presidenti me kushtetutë. Na nuk mundemi të bëjmë këtë. Zoti president u zgjedh nga deputet. Ai komandat nuk mund është ashtë e mund të avullin me thonë, unë vjen kesh, kë në të bani person tjetër, as ku vend i Kosovës, nuk mund të mjaminu kompetencat kushtetuse, për asyri se është republikë parlamentare. Po, dhe i kondonë. Së është presidenciale, sa? Jo, tash e këto në një gabim. Përka kësë është republikë parlamentare, me president, me përgjësi ekzekutive, se jo do në me këqyre dhe zgjidhjet, jo po flesin për politikë edhe për një çështje kaq të rëndësishme, edhe për komplet fokusin në kuptet që është presidenti, për shkak se është figurë pak më e madhe politike, edhe është target. Pa shtetë Kadri Veseli korrigjimit. Kadri Veseli... A nuk e mështetë? Jo, veç pak, mësi. Po të pyjtë direkt, a mështetë apo nuk e mështetë? Kjo shumë me rëndësi. A mështetë apo nuk e mështetë? Po, dëgjo, nuk jam të avokat, nuk thonë po jo. Po të kështetari ti, ardhë, përfasusi, kretojnë korrigjen. Kadri Veseli e mështetë një zgjidhje që është në pajtim me gjithë partitë politike e që rezulton me ulcën e Kosovës në KB. Që shefe ta në ulcën? A keni jo ide? Për mes njojës, po, a është shumë qartë është kje punë. Më thatë njojën e marrë me bashkim në Luginë? Qësh? Kemë varë ta qëshë në funksionëve, do të mullën me diskutu këtë qështje. Nuk kemë të në cene najrë, a kjo është relative. Në mas parë do të mullën me vetë më marrë e që ka dojna. Për kuptoni si spekti unë është i përqom. Probleme maj malë është në shpetonën. Ju beba një problem presidentin. Presidenti këtu nuk ka problem. Po s'pe bëjmë një problem është platformë, mungesa platformë. Ne po flasim dhe thot për një tip, jo, e cila është prezentu publikisht, edhe flitet dhe thot edhe në qarqe diplomatike, edhe në qarqe diplomatike, dhe thot për një shumë qarta, për një tip, dhe thot që Amerika është përfshirë dhe që është jashkëmimi teritorëve. Dhe Merkel dje, se dhe nëjna të gatshme me panu gjdo marveshje që bëhë mes këtë dy vendeve, që e zgjidh një konflikt që përtuaj se është qindra vjeqarë. Okay. Na do të mos e bëjmë një situatë tjetër. Unë nuk hinë teori hipotetike. Na do të bëjmë serioz. Këto janë mundësit. Jo, këto janë mundësit. Pa ul partitë politike me negociu njerëz në shpëtuar me diçka po donë ana. Okej. Okay. E pastaj me ndërtuar një platformë. Po pajtojmë këtë pjesë. Në Çillaku, po. Partitë politike, mirë, pa është ngut presidenti dhe thatë që pa një pajtueshmëri të partive politike, njëjtë edhe kryetari PDK-s, pa një pajtueshmëri të partive politike të jap mbështetje kujdo të çat kryet negociata në këtë rast do të thotë që të vazhdoj ta shtyj një temë caktuar. Edhe pse për qend sinqer kryetari i PDK-s nuk është e ka folur në mënyrë të drejtë për drejtë për çështjen e ndryshimit të kufive. Po sikur po presidentin këtë proces. Jo, e kam vetë një pyetje. Ne shohim edhe partitë opozitare, pra PSD nëse e marrë, kam vetë ta përfundoj. Edhe PSD nëse e marrë, ata thonë nuk na pengon, hashim thotë. Ata thonë ne dojmë që ta keme një platformë. Po, dhe siguron 2/3 e votave në kuvendin e Kosovës. 2/3, sepse edhe nëse arrihet një marrëveshje sot, ta zojmë zoti Thaçi, ka më shumë se 80 vota kundër për çështën e korrigjimit që po quanaj ose këtë shkëmbim me territorin. Si do ta kalojmë? Unë mendoj se është na humbi kohë nëse diskutojmë këto deklarata të presidentit. Unë nuk e përfaqësoj as zyrën e presidentit. Po, është ai i cili ka iniciuar këtë temë. Ai e ka iniciuar. Unë mendoj se çësia e kryetarit të kuvendit në këtë raport është shumë e qartë. Po pak real. Na do të milonë politika ditorin shpejt. Janë do interesat që janë dhe interesat partijake dhe politike. Asë një opiktyme partive, përfyrë opozitës, për shkak të populizmit edhe frikës, janë të pos, nuk janë të pos guximen, më balafaqu me një qështje shumë të rëndësishme të Kosovës, dhe që është me jadhoni zgjidhjet përgjithshme. Së që lakë një pyetje kam. Ndaj, po, po, të ludëm. Unë nuk mendoj që ka, nuk e di, fakt, që ka do tjetë zgjidhja e fundit mes Kosovës e Serbisë. Këta duhet të caktojnë përfaqësues të popullit. Por çfarë do që është ajo? Nëse kishim pas në pajtim të mbrëmshëm, ai zgjidh malet përfaqësimi e dialogimit me Serbinë. Na i kena problem të politika. Na po bojna me politikë me çështje që nuk bëhet. Po këtë çështje beshtojmë të thamë ka gabu presidenti, pse ka hap këto tema
dhe ka nisë negociatja pa një pajtueshmëri të skenës politike. Jo, do me kuptu ka pak edhe kundër retorikën. Thotë që nda interesan edhe. A është ngut president? Zotë që lakon kam edhe në këtë hapin e kësaj teme, pra ne shojmë që... Mirë, ajtë letë dalim, sepse shof që opinioni publik është i polarizuar. Nëse duhet shkohet në korrigjimin e kufive, ose jo, zoti Bytyçi, vetëm pak. Pyetjes konkretisht, është ide e mirë kjo e presidentit të Fatit, në fakt për të gjetur një zgjidhje, po që kështu përfundimtare me Serbinë, por edhe për të zbardhur me një farë forme Fatin e shqiptarëve që jetojnë jashtë kësaj Kosove në luginën e Preshevës? Kjo është opinioni juaj, zoti Çollak. Po, të thotë to nuk kemi të qartë çka saktësisht po do presidenti, sepse ky nuk ka një konsistencë në deklaratë. Një ditë thotë që do të ketë korrigjim. Të nesër thotë që nuk do të ketë ndryshim të kufive. Pas ditën tjetër thotë që do të na bashkohet Lugina dhe do të jemi në fakt pjesë e OKB-s. Pra shenjë që presidenti është mirë fillimisht ta çartësoj idenë e tij. Pra ndoshta nuk ka guxim që duke pas parasysh këtë polarizim të skenës politike, ta plasoj saktësisht idenë e tij. Pra pa pas një sakt idenë se për çka po flasim, mendoj që është shumë gabim. Mirë, idet jo zyrtarisht flitet se duhet t'jepësh diçka për të marrë diçka. Kjo nuk kupton shkëmbim territorish. Shkëmbim territorish me një farë forme disa nga komunat veriore të Bashkëngjitjes së Serbisë, ndërkohë që tre komunat të Bashkëngjitjes së Kosovës. Kjo është ide e mirë ose jo? Mendoj që është e rrezikshme. Ide shumë e rrezikshme. Jo vetëm për shkak që rajoni ka probleme tilla, edhe nuk e di se nëse do të shkojmë via etnike krijimi i shtetit, do thotë pastaj do duhet rri rregullim në secilin vend, po thuaj. Mendoj që do të ketë lashe qoftë në Maqedoni ose edhe në Bosnë e parë, dhe dyta kush na garanton ne, hajde flasim citatën hipotetike që do të ndodh në rastin tonë të shkohet në via etnike, kush do të na garantojë ne si shtet që nuk do të ketë probleme tilla, do thotë. Edhe në pjesë tjera. Të dhe rrasin tonë, dhe thotë qoftë të komunave, serbe, qoftë dhe thotë manastije, dhe po vendime tja. Mendoj që është një ide e gabume, sidomos në situatën kur jemi një shtetë, dhe thotë që kemi, dhe thotë një numër të matë njojeve, dhe po shkonim drejt forcimit të subjektivitetit ndërkombëtar. Mirë po, ne nuk po shohim, dhe thotë, atë idenë konkrete. Tash nësa është i guxim shumë presidenti, dhe i ka hi i kësaj aventurë, është mirë që na qetë këtë planin. Po frikacak, të thotë, frikacak kuptimin e zjerës. Po vetë Çollaku thashë ide rrezikshme. Është rrezikshme edhe për ju. Me dhoni përgjigje lidhur me këtim. Mirë, po mendoj se përgjigje definitive, sepse ne nuk e dimë saktësisht se të shohim një ide ti duhet më ul partitë politike, do të thotë atëherë është çështë tjetër. Zoti Çollaku tha diçka të qartë, tha është ide e rrezikshme që mund të shkaktojë probleme në vende të tjera. Dallon tash pozicioni i Kosovës së Serbisë. Ju e dini se garantues i këtij dialogu është Bashkimi Evropian. Edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Lehtësues është Bashkimi Evropian deri në këtë moment. Nuk është garantues. Garantues, siç ka qenë Amerika, garantues për shpallën e pavarësisë të Kosovës. Nëse studioni në drejtën ndërkombëtare, e dini se sa vështirë ka qenë procesi i shpallës së pavarësisë. Po, shumë e qartë është. Po, ka qenë gjithë kundër favorive. Mirë po, kur i kemi shpallë pavarësisë, kemi pasur garantues nga Amerika. A pse sa vështirë është me dhoni përgjigje? Sidomos për çështjen e cila është zgjidhja finale. Sepse na keti kena një ide. Na e dina që Serbia kërkon me pas mundësi e merë një pjesë të madhe territorit, pa mund na dhon kur gjë. Nëse nuk mund na arrit ata, ata kanë mundu ndoshta përmes asocionit me dhon kompetenca ekzotive. Edhe më lën këtë vetëm me bëni sqarim. Që gabimi më i madh që na të bëvon na vazhdimisht të hyjë mundësit. E kena hub mundësinë me ushtrin. Me demarkacionin na vanu 3 vjet. Edhe pse i kena plotësu kushtet tash do me dorat të do me lidhë me çështën e asocionit. E kena hub mundësinë për me deviz lirshëm. Edhe sot pse i kena plotësu gjitha kriteret, po duhet me bëni një fushat agresive për komandën e Kosovës, edhe gjitha institucionet tjera ekzekutive që me thonë ata po, edhe më na dhonë rekomandimin, sepse e meritojna. Edhe përse i prapë, është situata ka ndryshuar Bashkimin Evropian, a na japin, a nuk na japin, më kanë fer, ata ishtë duhet dhe në fund vitit, me dhonë e li u lërshëm. Na po humbi mundësi. Rasti asacionit është rasti ma i mirë ndoshta. Në vend se më ullë partit politike në atë kohë, me bëni zgjidhje. Pavarësisht se gjykata kushtetuese i ka hudhë poshtë disa elemente të asacionit. Në vend se partit më ullë bashkë e me ndërtu statutin e me thonë qartë, na, në përputhje, se zonja Mëgurini ku ka qenë në kuvend Republikës Kosovës e ka thonë shumë qartë, të bëtë në përputhje, në edhe qatë mundësi e kina hudhë.
Po nuk mundet të thotë opozita kur presidenti deli së mëjtë dhe ditë. Normal që opozita... Kja është... Kja është asë për te, zëqëlloko, bërë pa të rezë, për te deklaratave se unë kemë zëllanë si presidenti. Sot e po presidentin... Për te deklaratave... Po një flasim për një u thasë të proceset negociatorën dërko që së mëjtë opozita. Më këthy në nivel të debatë, që na është mjë... Po nivel të debatë është të... Jo, si me rrasë në stacionit. Tash kja mundësi, tash problemin e mala, kushe tretan për DKR? Se Serbia, dhe partit tje. Serbia, hera por, po thuj se është e barabart me edhe në raport të vendeve të përëndimit. A dimse, se Vučiće, po thot unë okej, për pranoj zhjith në Kosovës. Nasë të më pëjbojnë a bashkë lider tonë, më ullë, me zhjith, me boni platformë. Mas një vite, kam e ndushu situatë në bashkën e Europianë, se kam i po zhjith të marsë. Kush në garantan neve që lider të arshëm të bejës, e si në rastu që ka ndodhë ndryshimi leadershipit edhe pikponjëve totale të Amerikës, nuk i thëtë Serbis, a edhe në që ka kapitën 35, s'po dënë Kosova, s'o ne prisme, s'po dënë me zhjelë. A ka mundësi me shti Serbin bejë? Fëtëmi mbetën borgjë opinionit publik, zotit Bytyqi, edhe zotit Qolaku, sëpë zotit Qolaku, drejt për drejt e tha një përgjigje e një pytje që është shumë konkrete. Korrigjimi kufive që nën kupton eventualisht, po e që e kështu, edhe hipotetikisht, kur po flasim për një zgjidhje përfundimtare, e vendosim me veriun e Kosovës me luginën e Preshevës. Zoti Qollaku tha se do të ishte e rrezikshme. Fillimisht nuk do garantoje asë planin e brendshëm, por asë planin e jashtëm. Por zobin për të, Leposaveq edhe Zveçan. Dhe Zveçan, po. Tri komuna me këtu tri komuna. Me tre komunat. Ta shumë të thamë kontekstin profesional. Jo, përgjigje shumë konkrete. Sepse pyetja është shumë konkrete. Jo, është problematike, por një asë shumë tishtë. Sepse, kur të ishtë ndërtu një marveshje, mes dy vendeve, e ishtë në ratifiku në kovend, edhe ty si dy vendet pavara, me vullnet të lot, po pajtoni që njeni njëni tjetën, edhe i shkëmbeni të teritorit caktume me qëllim të paqës, edhe më mos ndërhyjes me njëna tjetën, asë Macedonia s'ka arsye me ndërhyj, asë Shqipëria, asë Malezi, Besas edhe Bosnia. Arsye se hopi ma e rëndësishëm, në raport në Kosovën se Serbia do të njefë Kosovën. Ja, foli zotë i Bytyqi, e tha. Edhe, më falë, jone. Pe zyre strompit ndukët dhejtë e zonja Merkel e ka mështë në qartë. Nëse zonja Merkel pak është më, qëndrimi është më ndryshe. Unë jam Gjermanofolës, edhe e kumë të... Po, s'ka problem që je Gjermanofolës, se nuk je Gjermanofolës i vetëm. Jo, i vetëm, unë e po, ja si kanë të interpretu. Po... Zonja Merkel ka mështë shumë qartë. Ne e pranuna gjdo marveshje që arritët mes dy vendeve, me vullnet. Po, po dhe me një pjesë tjetër. Shqetësimi e unë, është në raport, që rosti ti, mos me qenë precedent, për rostet tjera, me shkaktu problem në region. Po kjo është shqetësimi i atyre që kanë druajtur për një efekt domino, si zakonisht që ka si pop. Edhe kërë është po pavarësia e Kosovës, kanë thonë ka në pas të efekt domino. Cënë në efekt domino e ka kryo? Në shpallë e pavarësisë Kosovës. One e kushtemi kam një shqetësim të matë. Po. Shumë real, besoj që i kejde. Më bukam frikë se për shkak të dojnave, për shkak të egoizmit të gjithë partive politike, me këqyrë kush po fiton ma shumë vot ose ma pak, na kena me hupë në këtë mundësi, që e kena hupë mundësi tjera, që që zusë i shtetë. Edhe kër na vjen puna tani, me thonë po valla nëjnë atë gatshëm me negocion, ka me qenë shumë vonë. Por asyri se na me vazhdimësi, nuk, se opozita jo në të marrë me deklarata retorike presidenti. Për shumë se gjatë gjithë kohës dhe më thani sulmuat opozita, përmendë që është një demarkacion. Jo, unë e pepetekoj, gjithë partitash. Ta e pëmendimi. Ideja është jo e këne pas 2/3, ata është nëse këthejon pak të që është e demarkacioni. Këne pas dhe më thani shumicin për se cilin proces. Dhe thasë ku ka qenë, për këthejim në një tem që e përmendë. Tash, nëse keni shumicin dhe thotë qeverise, ose ka presidenti. Pra dhe thotë e shenit që edhe këto nuk qenë ka problemit të kompozita. Dhe ata natyre që kanë këtë drejt, dhe thotë që përmes një seancë të kërkojnë që të stopohet presidenti. Jo, thoni që... Jo, nuk thashtë që s'kanë drejt. Jo, këthejmi sepse gjatë gjithë kohës flesni në një pozicion që partit opozitare janë ato që kanë pengu procese, përmende që është në demarkacionit. Këni pas 2/3, pëse mi humë 3 vjetë? Votan? Shumë tjesht. Ta spjegoj shumë tjesht. E dyta, të kje që është janë negociatave. Një grup brenda LDK-së që kanë zavotu kryeministën e gërë. Të kje që është janë negociatave. Shumë dhe deputet LDK-së kanë refuzu me votu demarkacionit për shkak tjena ato që janë pas probleme me liderën e tyne. A për kuptojnë problemi maj malë në Kosovë. Nuk është politikat publike, të na nuk ka diskurs racional mbi tema transeshme, siç është me zgjidh një problem të madhor që është me Serbinë, po të na bisedohet emocionalisht.
e të reflektu ku kush prezencën në pozitë. Njëta gjë ka ndodhur me demarkacion. 3 vite ja kanë humbë qytetarët e Rovinës Kosovës që një grup i brendshëm i LDP-s ka refuzuar me votu ligjen që e ka përkrahu kryeministri për shkak të notave personale. Qollaku, po, përgjigjet që ta bëjmë një lidhje tjetër me vullnetin, po. Unë kritikoj opozitën që spokov vullnet me unë tavolinë. Këta s'po dojnë me bërë zgjidhen, me po thirën seanca, me prodhu rezoluta që ka, nuk kanë efekt juridik, e cilë janë qarta në kushtetutën e Republikës Kosovës. Në që rezolutën që këta dojnë me shkë, ose nëse e kanë hartu dita, që dojnë afrë në kërën, është në kushtetutë. Presidenti nuk mundet me ndru teritori. Logikisht në jemi një sistem parlamentar, përmendit disa. Po. Ta shi bie që, si kur donim dhe thot, ta kemi një plan konkret, po natyrisht që do të kishte një konsensus, dhe në kuvend miratoj një platformë. Kjo do ishte ideal. Në 2/3. Në thot, kjo ishte, do të ishte situata ideale. Mirë po, ta shë duke pas parasysh se si kanë shku gjana, dhe mënyra se si presidenti dhe të edhe në dialogun e kalu, gjatë kohë sa ishte kryeministri, s'ka informu as kuvend, as asgjë, pra shenë që me drejt, dhe thot, deputetet dhe shumica dhe partive opozitare, s'mon t'i besoj. Dhe pra shenë që një situatë t'il, edhe presidenti, mirë po edhe partitë pushtet do duhej që ndoshta ruaj e pyetjen pasi ta bëjmë një lidhje tjetër, shohim se çfarë ndodh atje. Edhe kjo më rëndësi shumë të madhe. Vetingu dhe krye prokurori Vullnet Krasniqi. Çfarë ndodh atje? Këto pak ekranin ta shof, sepse duke që e kemi vetëm pamjet, ka nisur protesta. Protesta që po ndjan në këto momente, kërkojmë ndjes për këtë telashe në transmitim të drejt për drejt. Nuk e dini se e kemi ende sinjalin nga qendra e Prishtinës, ma bëj me dje e regjia. Lutem ma sill në transmitim drejt për drejt pamjen. Nja kjo është pamja në rrugës për tek krye prokurori. Protestuesit, që po kërkojnë veting dhe shkarkimin e krye prokurorit Aleksandër Lumezi. Duke se fjalimet do zhvillohen posa të mbrin, nuk e di nëse vullneti është me neve në kontakt ose jo, nuk është ende në kontakt, ja, ku e kemi në plan të parë, gjithë këtë çfarë po ndodh në kuvendin e Kosovës. Dhe kras probleme dialogu që do i kthehemi se do kemi, si vlersoni këtë protestë, do t'i bytyshi? Unë vetë kam qenë një kohë gjatë aktivist i shoqërisë civile. Dhe kuptoj edhe natyrën e protestave, por shkak të pozitës që ndoj si këshilltari, kryetari të kuvendit, unë nuk mund të deklarojmë sa i përket çështjes së prokurorit apo të prokurisë ose gjyqësorit. Mirëpo një gjë që e përkroi fuqishëm, që e përkroi zotëri Seli dhe ministri Abelar Tahiri, është vetingu. Ai do të ndodhë shumë shpejt në bashkëpunim me bashkimin e Rosë. Ju jeni këshilltari i kryetarit të kuvendit Kadri Veseli, por Kadri Veseli ka qenë i përmendur shumë në këtë çështje. Mu rasti i intervistimit, ka drejt intervistuar ose jo për atë çfarë është deklaruar në kuvendin e Kosovës, sepse këtë e ka hapur prokurori në largim zoti Eles Blake. Pa dosh tash me këtë debatin, a ka pas ndryrë ajo, po mundona me dhon përgjigjen si një teknokrat. Deputet kanë një falloj imuniteti që quhet imunitet funksional. Me fultore, që ka flet deputeti, prokurori nuk mundet me intervistu, sepse a i thirë në drejtë. Nështë nuk e edhe gjykata evropiane, që drejtësi që ka dhonë një interpretim interesant, në shumicën e parlamenteve në Evropë, nëse një deputet, e thot një deklarov që e inkriminon dikën tjetër, me njerë gazetarë që kojnë edhe e pyrsin prapë. Se brenda hapsira të seancës dhe brenda fulturës ka imunitet funksional. Kjo është arsye, ju e dini tash po e përmeni një rast shumë fështirë, ju e dini që një deputet e vendendosës e ka pas akuzu Kadri Veselin për vrasjen e komandant Drinit. Po. Edhe mas dy ditë e thamë, kërdoj fali gabim, të ka konë tjetër rast. Shumë e kam pyt kryetarën, një më ka një pëse s'ka ngrit pa di, se s'mundet. Sepse është imuniteti funksional, brenda seancës. Edhe për vrasje? Edhe në këtë rast për vrasje, që ka është dosht mediat, në këtë rast do të më qenë mëndshëm, jashtë me njerë me pritë me thonë falin zonja deputete, ju sa po deklaruat për një rast të përfshtira, është e vërtet, e si kur ta kishë konfirmu, jashtë seancës, jashtë rolit edhe funksionalitetit të saj. Unë nuk mentoj të ashtë qështjen e hetimeve edhe prokurorit,
Mirë po, unë një gjohë mund të konfirmoj, Zotë Veseli ju ka përgjigjë pozitivisht. Jo vetëm Zotë Plogar, po gjithë prokurori që ka tirë edhe për rastën e gazet të në kuvend. Ajë nuk ka pasë pali problem, edhe nuk e ka, ajë vazhdimisht. Nëse ka prokuror që mendon që do të me intervistu Kadri Veselin, ai ka qenë i hapur çdo herë që bashkëpunojmë me institucionet e gjyqësorit. Qartë, e that. Pullnet, lutem na thuaj shkurtimisht sepse jemi në fund, çfarë po ndodh atje, nëse je duke më dëgjuar. Përshëndetje kushtrim, me pranë të nuk është shtetë, kjo është parulla të cilën për e bërë rasin protestuesit të cilët kanë dalur kështu të kundërshrojnë apo të kërkojnë shkarkimi në krye prokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi, e gjithashtu veteng më falni në sistemin e drejtësis. Tani jemi në rrugën e Gjep Luci, ku pra kolona e protestuesve ka marur rrugën drejt ndërtesës e qeverisë e Kosovës. Kjo pasi para prakisht pra kanë qëndruar para objektit të prokurorisë të shtetit, në të cilin vend kanë lëshuar disa nga frazat e përgjimeve pra në rastin pronto e në të cilat është i përfshim edhe tani më krye prokurori i shtetit Aleksandër Lumezi, dhe nga aty pra ka vazhduar rruga ku aktualisht pra me këto parulla po vazhdohet në drejtim të qeverisë. Kushtrim? Atëherë me këto pamje, Vullnet, faleminderit shumë për raportin, gjithçka është çfarë po ndodh në qendër të Prishtinës. Kjo do vazhdo dhe më tutje për ju e keni klankosovën.tv, web faqen zyrtare të klanit që ju informon në kohë reale për gjithë shka qëfar ka ndodhur. Jemi në minutën e fundit, u desh ta përfshime dhe këtë qështje, një koment shkurtër për gjithë këtë qëfar për ndodhë në qendër të Prishtinës për protestën kundër krye prokurorit dhe kërkesën për veting. Zoti Qullaku? Mendoj që është një kërkesë drejtë, mendoj që krye prokurori në fakt nuk do të ketë më kredibilitet, do thotë që tjetë në atë institucion ashtë rëndësishëm, sepse u po që ajë në një forma tjetër është, nëse jo i ka për, do thotë, indikuar nga politika, nga kush do të qoftë, dhe mendoj që ka ardhë koha që... Edhe nga Zoti Veseli? Sepse këtu ka qenë e ideja, dilje. Zoti Veseli, pa dyshim që është ndër njerëz më të foqeshëm këtë vend, mi pa atë do thotë, jo e deni që edhe pa më atë në protesta, do thotë, në rastin pronë të tre asa pequnë, do thotë, që është përmend emri ti, pra shihet që ka ndikime politike. Ne e kemi ditë, mirë po, kur dikush e thot nga prokuria, si që ishte rasti Blakaj, pra, s'kemi dile. Komendi ju e? Gjatë me në komend që e mëjmë i bashkë se kryetare Veseli, për kërra ministrën e Zotë Abelar Tajiri, për reformat që është ditë në tërmarë, ju e dini se bashkimi e Europiane e institucionën tërkëntare e kanë përgëzu, se i përket kësaj pune është që është te përëndishme. Une kam një parim që ndokët gjithë duhet me pasë, që gjithë kush është i pafashën dhe i sa dëshmojt e këndër ta mirë, po edhe hetimet, edhe në rastin pranta, po edhe në rastin e veteranëve të rajshëm, cilët në njërë pa të drejtë, po mundon me një losë luftën e shajtë është ishtë në të duhet të shkojnë dhe një fund, ndo vëdo ka dhe Veseli se kryetar i komendit, se kryetar i PDK-s, po dhe kryetar i veni ka folë mësë shumëti. Është për krasin maj manë, dhe është edhe i polë politikanë që e ka nëzitë i dhejnë e vetingë, pra që në pjesë e platformë. Êshtë i shqetsuar, Zotë Veseli, për këtë 60.000 ishën ose 50.000 veteranë, sepse i ka qenë në që këtë direkt dhe e dhe shumë mirë? Zotë Veseli ka qenë shumë i qartë, se i përket e saj, jo vetëm i shqetsunë, mirë po ajo është i vendast. Për shkak pozitës ti politike, ajo është pështirë në milon dhe një pështiti tjetër, mirë po ajo është i gatë shumë, që si qëtëtore këti vendi, me lujtë rrën e ti, qatë sa mund e të lutë, e ka thonë dhe publikisht, është i zhgënyër në Zotin Blaka që e ka lanë për gjysë në timin, që ka qeni vetë me hedërim raport me prokurorin, për asyri se është qështë e shumë e nësi. Në mija njerës në njërë të rajshme, sëtë janë bashkushtarë, bashkluftarë të adën jasharit dhe shumë tjeve që kanë rapër këtë vend, ata njerës nuk e meritojnë me qenë ato lista, dhe ma e tërshme është se ata me dhju me një varos në varejsa të dëshmurve, si që të përcaktane dhe në ceremoni shtetërore. Andaj qështja veteranëve është e domosdoshme të shkuat dhe në fund. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen, Zoti Bytyqi, Zoti Qollaku. Kjo studio do të jetë e hapur vazhdimisht për të trajtuar çështjet kryesore në politikën vendore dhe jo vetëm. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit ju për vëmendjen. Mirëmbrëmje.